Për çfarë vuajn më shumë shqiptarët, për para apo për dashuri? Dashuri. Për dashuri? Po. Se janë të shëmtuar. Si? Janë të shëmtuar. Shqiptarët? Të tërë. Vajzat apo djemtë? Të gjithë. Jam e çuni për lër. Njëherë tjetër. Nuk e di këtë pyetje, se s'kam arritur ta zgjidh ndonjëherë vet personalisht. S'jam i sigurt. Po. Paka shumë të dyja që t'jenë bashkë, që t'bët ajo, tristeta e dashurisë, duhen gjitha elementet pozitiv tek njerëzi. A për para? Para e dashuri për me. Për të dyja? Si? Për para? Sëpse për para është vend i varë, për prendaj. Kurse për dashuri, jemi të hapur kështu, jemi shumë të dashur. Në fakt për të dyja. Më shumë? Për pare, vallahi. Pare. Ato të shkretat. Pare. Aqë duen sa se ke ide. Po të shumë jo. Në këto kohë që kanë ardhë, pak ka. Pak ka. Para. Para. Këtë unë gjera shqiptarës? Ashtë marrë të shumë të shumë jo. Amin, nuk besoj unë, po ashtë nuk besoj shumë të shqiptarës. Po opinion një? Nuk ka opinion. No comment. No comment. Për para. Dashuri s'kam, kështu që për para vuajnë sot. Para është më rëndësishme dashuria. Për do? Para është më rëndësishme dashuria. Jo, më rëndësishme nuk është, po me kohë që ka ardhur është shumë më rëndësishme. Njerëz më thotë shkojnë mirë, dhe kaq po të ke para është diçka më ndryshe. Parat i kanë pikën e parë, kështu që dashuria është e dyta. Paktën për të rinjt, jo për ne, po. Po ku më gjeti? Le më rehat. Dashuri. Kë djo? Opinioni është që njerëzit duan para. Nuk ka para. Dashuri sigurisht, kush e bje dashurin, para e bje. Apo jo? Ja, do të dishti ti e vajzë pjekur, jemi me shkolla, jemi me gjitha. Apo jo? Për para. Të dy e besaj. Paraja. Shqiptari është paraja gjithmonë.